momente, ndërkohë që shohim deputetët antar të majorancës në komision që po largohen. Dëgjuam edhe për plasje, do zgjedhim mënyra të tjera, tha Damian Gjiknuri, nuk e din nëse e di që është pak e vështirë në fakt edhe nga pozicioni ku ndodheni, por nëse do të kishte ndonjë sqarim që cilat janë mënyrat e tjera, do të kalojnë në mbledhje online apo do të shtyjnë për një herë tjetër këtë mbledhje. Ja shohim edhe deputetët përfaqësues të grupimit të zotit Berisha që janë kanë zënë vendet e deputetëve në sallën ku zhvillohet mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Shohim në këto çaste edhe largimin e deputetëve të majorancës nga ambientet e parashikuara për të mbajtur Komisioni i Reformës Zgjedhore, pasi vendet e tyre ishin zënë nga deputetët e grupimit Barti Berisha. Ata po largohen në këto momente. Sërish deputetët kanë kërkuar që tjenë ata që të kenë të drejtën e vendimarjes në Komisionin e Reformës Zgjedhore, duke qënë ata që do të drejtojnë punimet. Mirë, sa të kemi një informacion më të plotë se çfarë do të... Po, si që pamë edhe nga pamjet, janë larguar deputetet e Partisë Socialiste, nuk dihet nëse do të diskutohet ditën e sot me kalimin në një variant tjetër, ndoshta online apo në një sallë tjetër, por të paktën në këtë sallë ku ishte menduar mbledhja e komisionit ditën e sotme nuk do të ketë. Në këto ambiente i qëndrojnë deputetet e Partisë Demokratike, të cilët nuk lejuan duke zënë vendet e të gjithë antarëve, pikërisht edhe të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste. Do të ketë ndoshta deklarata të palëve sa i takon çështjes dhe komisionit të posaçëm.